mora ka 50 vjetë hajlo të po kumë për abi dog në koku me kalcu që nuk i lek me arsuetim që e bëm për artin. Des për bimbimën. A je i gatshëm kështo? Për nej comeback? Bimit më doke që se ka thyshëm. Dyqysh më doke që e pat një farë frustrimi a veden që nuk qyri me dhejës të ju ka butës. Pa isja të shtris mu i munis për Mitrovic. Qka dhe singi i rinvash. Teten gjith me veti si me kom burri i tezës. Njerë teten tezja, po edhe teteja. Me dy pa dzeza mi ojnë fmit si peza. Qili shishen kloba a m***at po mi pin krejt. Tisha qajta vin me post shpejt nuk o ebay. M***at në shojnë kar mgojnë tri her nuk o delay.